أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فلندريم الدريمة يتقوين الله عز وجل صلوات وسلامة محمد صلى الله عليه وسلم. زوتي جل وعلا نكندرو me shumë begati, me shumë të mira. Dhe çdo të mirë që kemi në pronësi, shëndeti, imani, besimi, familia, fëmia, puna, të gjitha i kemi hedije nga Allahu Azze wa Gjell. Dhe nëse i qesmi në kantar të mirat e Zotit, s'kena mundësi me i qit edhe me i numru 1, 2, 3, nga sa Allahu ka thënë wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Nëse të ntoni me i numru begatit e Allahu subhanahu wa taala, nuk keni mundësi me arrit me i numru. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Çdo të mirë që e keni o ju njerëz e keni nga Allahu azza wa jall. Edhe mira më e madhe pas imanit dhe besimit që na kada kada kena fillu me e përjetu këtë mirë, me e nuhat erën e kësaj të mirë, është prezenca në këtë muaj të bekuar Ramazan. Mjafton vetëm motra apo vllau në islam me kuptu drejt çka do thot me ta mundsu Allahu me qenë prezent Ramazan, me iman, me shëndet, me të gjitha të mirat. Dhe se në këtë muaj të bekum Ramazan, pra mbilidhen shumë punë të mira, gërshetuhen pra shumë punë të mira, si që është duaja, agjërimi, leximi i Kuranit, hatmja, pastaj lutja, edhe shumë gjëra tjera të buan në këtë muaj të bekuar. Allahu Azza wa Jall nga mirësitë e tij të panumërta na shton edhe na dhuron me bolluk, nga se Allahu sado që na jep neve shumë të mira, ati nuk i paksohen të mirat. Për arsye Allahu Dhul Fadlil Adhim është ai i cili posedon edhe zotron begati të panumërta. Për të arsye, thmirat e Allahut nuk harxhohen, nuk shteren, por vetëm ato pra i dhurohen imanlive besimtarve, edhe ata e falendrojnë Zotin e tyre. Bile bile, prej thmirave me bëllëk të Allahut Azza wa Jall, hajrin e tyre i ashohin edhe ata të cilët nuk janë musliman, edhe ata të cilët nuk e pranojnë këtë fe, nuk e pranojnë Zotin e Gjellewala. Me gjithat, Allahun dhe rahmeti vetë u jep edhe atyre shëndet, u jep edhe atyre pasuri, familje dhe kështu me radhë. Mirë po, është një rregull në islam, kanë thonë ulemaja, Allahu kuj doje i jep pasuri, edhe muslimanit, edhe jo muslimanit. Kuj doje i jep pushtet, edhe jo muslimanit, edhe muslimanit. I jep bukuri, edhe ati që s'ka iman, edhe ati që ka iman, i jep fëmi, kështu me radhë. Mirë po, imanin, besimin, Allahu i a jep vetëm ati që Allahu e zgjedh, që Allahu e don. Dhe kjo na jep me kuptu se na që jemi me iman, që jemi prezent këtë muaj të bekuar Ramazan, Allahu na ka zgjedh, Allahu na don. Dhe këtë dashuri të Allahut na duhet pa tjetër që me e qit mejdan, me e qit në shesh, me e qit në praktik, edhe me i tregu Zotit, edhe pse Allahu e din fshetën e din çdo gjë, me i tregu Allahu se o Zot, ti na ke nderu me këtë islam, me këtë iman, na ke nderu me këto të mira, na këtë nderim ta kthejmë ty shumë forma të falemderimit, qoftë i dëgjojmë urdhrat tua, qoftë largohemi nga ndaleset e tua, qoftë të duam ty, e duam profetin ton, e duam fen tonde. Kështu manifestohet apo kështu falendrohet krijuesi i gjithësisë, i adhuruari i vetëm me të drejtë i kësaj gjithësie, Allahu subhanahu wa taala. Dhe Allahu i hap diapazonin, i hap dyert e hajrit edhe mirësisë të gjithë atyre që i duan këto të mira Zotit, edhe këto mirësi të Zotit. Mirë po, për të trokitë të mirat e Zotit, ndyert e mirësive të Allahut azza wa jall, duhet që trokitja me qenë në emër të imanit i besimit. Nëse pa iman, pa besim, nuk pranohet puna mirë. As agjërimi që nesër do të fillojmë, nuk pranohet.
Andaj, është shansi madhë që me të rukit në bëllukun e të mirëve të Allahut Azza wa Jall në këtë mujt i bekum. Dhe nëse ti të rukit, Allahu nuk them bosh. Se ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, inna Allahe hayyun kerim. Thot Allahu është i turshëm, turprohet Zoti, por është bujar i madh. Dhe Allahu turprohet kur robi i lyp diçka Zotit, ai mos më ia dhon. Bile bile Allahu hidhrohet, ka thonë pejgamberi alayhi salam, nëse na pra nuk ja trokosim dyert e Allahut Azza wa Jall, çoft dyert e pendimit, çoft dyert e shtyhemit të negative dhe mirësive. Dhe nuk ndodh këtë jetë fatkeqësia, belaja, kështu me radh, por posa ti je shkaktar se je largu nga rruga e bekuar Allahut Azza wa Jall, mirë po jo çdo herë kjo është kështu. Kanëherë Allahu dëshiron me ta mat impulsin që shtot populli, sa e din tja ki për një me këtë islam, a ki vesha për që e faqe, me të regu se t'i kumë që sprovët me të pa këtë iman, këtë besim, a ki hakikat, a ki për një me, andaj si asti i pari, asti i fundit, asti i fundit, që Allahu na teston me provat të ndryshme, se a kemi për një me këtë islam edhe këtë qështë. Andaj, po startojmë në një garë të madhe, po hymë në një pistë të vrapimit e cila zgjatë 30 ditë. Pse dukush mundit me thonë s'po thu pistë e ecjes, po thu pistë e vrapimit, nga se këto ditë janë numërume, në këto ditë duhet me nxitu, nëse s'ki konduksion me vrapu s'pakun nxito punë të mira. Për arsye, është muj i mirësive të shumëta, është muj i bereqeteve të panumërta, mirësi dhe bereqete të cilat Allahu i zbarkon, i derë në këtë muj të bekum të Ramazanit. Edhe nëse në këtë muj nuk jemi në gjendje me dit, me i thith shpërblimet Allahu, dhuratet e panumërta të Allahu, atër kur kemi me i thith? S'kemi mundësi, nga se Allahu në këtë muj ka gjërat veçanta që nuk i ka muj tjerë. Allahu e ka zgjidhë këtë muj si muj ma i bekuar. Zotë i Gjellë Vala, o Rabbu ke jakh luku, ma e shahu e këtër. Allahu ka thënë, Allahu zgjen këtë doje edhe kryon shka doje. Kur kush nuk e pyt Zotin, pse zgodhe Ramazani muj ma të bekum? Kur kush se pyt Zotin, pse zgodhe vullë dhe pejgamberi Muhammed Azram? Allahu nuk pytët, a i vepron shka doje edhe kryon shka doje, se është i parival, i pashok, i partak. Është i vetëm që vendos çka doje Zoti Xhelleu Ala, i adhuruari i vetëm me të drejtë i kësaj gjësie. Andaj Allahu nga muajt e zgjodhi muajin e bekuar Ramazan prej 12 muajve. Allahu nga pejgamberët e zgjodhi vulën e gjithë pejgamberëve, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahu nga netët e zgjodhi natën e madhe të Kadrit, nga ditën e Arafatit, Kurban Bajramit, ditën e Xumës. Andaj, për drisa i dim këto pun, e Allahu si kalon fshet, se Zotit mirat në ka shpalos, por a ka a i cili i thith këto të mira, apo jo? Për darësujet të ndëruar, gjemot, sonte prangos në shejtant, ata që jënë bavlok është të populli, shumë i sa për tyre, o fjolla shirë i tyve, edhe sonte thrat një thyrës, kur thrat këtë thyrës, kur ka parendu dili, edhe ky thyrs është me lejkë Allahu Azza wa Jall. Edhe thot: "Ya baghil khairi aqbil." O ti që e synon të mirën, e synon piedestalin e lartë, e synon përsushmërinë, ja ku e ke mundësinë, nimuj, bujrum, garo punë të mira. Kallzoje veten çfarë burri je, kallzoje veten çfarë gruaje je, çfarë muslimane, çfarë muslimane je. Edhe thyrsi thot apet: Ja bagë shërri aksir, o ti që ja kemë sy halo me bo keq. Bileve në Ramazan, ndaleve të keqen. Në Ramazan që të gjunohet që i kibua jashtë Ramazanin, stopoj bere pak, ndale pak vetën, ndale pak dorën, ndale pak epshin, se Allahu ta ka lunë këtë luks, këtë komoditet për mes prangosin së shejtanve. Andaj me plot të drejt,
ky thirës, kjo me lejke Allahut thratë sonte, pas prangosës së shejtanëve të turbuar me perëndimin e dillit, thratë me zë, po nuk e dëgjojmë na. Çka thot? Ja baghil khairi, aqbil, o ti që e kërkon të mirën, afrohu, puno, bujru, që ku është mejdani, ka zojë vetën. O ja baghil sharri, aqsir, o ti që e ki mësu jetën më bu keq, o ti që i ki kalu në të tjera të bu keq, o ti që i ki kalu ditë të tjera të bu keq, nalu bre Allah hile Ramazan, nale pak dorën pi haramit, nale pak gojën pi haramit, nale pak veshin, nale pak syrin, nale pak komën, krejtve, mundohu me dopsu ndikimin e mëkateve të këti, mundohu me dopsu nefsin, epshin, ndikimin e shejtanit të mallguar në këtë mujt bekum të Ramazanit. Andaj, Allahu Azza wa Jalla gjithashtu, në këtë mujt bekum, në kaprua dhe katalogin, në kaprua dhe formulën, e cila formulë dhe e cili katalog në tregon neve rrugët e hajrit dhe të mirë edhe të qerrit. Kush është ai katalog? Është muaj i Kuranit. Pse Zoti e zgjodhi Ramazanin si muaj më i bekuar? Pse Allahu e zgjodhi natën e Kadrit, nata më me vlerë? Pse Allahu e zgjodhi pejgamberin të fundit, ul pejgamberit Muhammedin sallallahu alajhi wasallam? Pse e zgjodhi melekun Xhibril më të mirë? Pse i boni këto zgjedhje Zoti? Për shkak se të gjitha këto patën kontakt, patën relacion direkt me katalogin, me ligjin, me konditën e Allahut Azza wa Jalla. Kush është ai? Kurani famlar. Pse Ramazani u bë muaj i bekuar? Se në këtë muaj filloi zbritja e Kuranit. Pse nata e katërt u bë nata më e madhe, bingo e madhe për musliman? Se në këtë natë filloi me zbrit Kurani. Se pejgamberi sa më bë pejgamberi më i mirë, se pat punë direkte me Kur'anin, vullën e gjithë librave qiellore, se Gjebrail Emini u zgjodh meleku më i mirë, se pat punë me Kur'anin. Andaj kush ka pas punë me Kur'anin, Allahu e ka ngrit. Kush ka punë halasat me Kur'anin, deri ditën e gjykimit Allahu ka më ngrit. Pse ndodh kjo? Se kështu e ka bue ligj Allahu Azza wa Jall. E çka Zoti kush bue ligj? Nuk e ndryshon Allahu parimin, ligjin. Allahu se thën fjalën e vet sikur sot njerëzit që thënë premtimet e veta. Pse? Ka thënë Allahu ma yubaddalu al-qawlu ladayya. Thot kur të unë ndryshon fjala. A ku më thon që ai i cili jeton me Kur'an, punon me Kur'an, ku më ngrit po? Çoftu për e kam mend. Po Zot, s'po dojmë be dikush. S'ka këtu punë, s'po dojmë, po dojmë. Ktu ka vendos ai i cili është mbi shtat kaçej. Ai i cili mjafton me thon kun fejekun bëhu edhe bëhet. Andaj Allahu na ka ndëruar me begatitë e panumërta. E begatia më e madhe që na ka ndëruar Zoti të nduar xhamat është se na kada kadal po e dëgjojmë erën e Ramazanit, na e kuptuam që një thirrës thret për punë të mira. Një thirrës na çofton dhe thot ndal në dorën, ndal në gjuhën, ndal në syrin, stopon e pak veten Ramazan, edhe Allah i le mos bëni gjuna. Se kjo është muaj jo i gjunoheve, është muaj i shpërblimeve, i dhuratave të shmuara që Allahu i ka derë krejt të dhurata këtë muaj të bekum Ramazan. Andaj, a ka kush i merë këtë dhurata, a ka kush me i thith këtë dhurata të Allahu Azza wa Jall. Sa njëri që ka vdek, pasha Allahin, Zoti me nabon asip, që të stash me shku? Me do, Zoti e bon, edhe me shku me në thonë i fundi që ka dek filani, shkone të vorri edhe pytne sa keq mos me prezentu Ramazan, sa vjen keq, ndihesh keq edhe në vorr që s'po prezentu në Ramazan. Një prej dietarëve në prag të vdekjes, para se me dek, ka fillu me kajt. Edhe normalisht njerëzit e kanë njoft, xhamati e kanë njoft që ky përpos që ja ka mësu fen ka qenë dërdhon zë burimir, ka pas ahlak, moral. Edhe kërë kam po të kajt familjar, gjematit dhe të edhe ty të rahisën me kajta, si të ka ishti, më zvet për neve. Thot, për që po kajna, po tu të që po desa? Thot, për kaj se jom të nuhat erën e dekës. Ama jo që po tutna. Po problemi është se kam e marë mali për Ramazoni. Për të syje, ju këmë të regu Ramazonin e kalum, po e të regoj kalim thini rast interesant, ku në pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dy shok ngusht bashk kanë nejt
bashkë kanë kojtë halë dherte, bashkë kafe, bashkë gjami, bashkë haqin, bashkë umrën, bashkë hatëmën e Kuranit, kejtë bashkë kanë bu. Mirë po një një diqë maharët, edhe diqë në luftë, ra dëshmorë, të ditë kënë luftë, po një e i pështojë. Një një diqë në luftë, kursa i qetri diqë mas një vitin krevetë, pidhimtave. I murë du plaka, po nuk diqë luftë. Edhe një i për sahabive, thë ja Rasulullah i kumpar në ndërë të ditë. Thëtë mirë, po ja Rasulullah ka ndohë diqka e që diqme. Tha për i gamezëm, qka o problemi? Thëtë si është e mundur? A i cili diq një vetë maharët, e la grun, vetë, pabur, i la thmija, jetim, e la tokën, shpijen, pasurin, biznisin, vetë me ngri fjallën tënde. A i shkon ma poshë në gjenet, se sa a i cili diq në krevet. A i në krevet i shkon, në alë të shkon. E tha pejga me, e selam, dalimi mes atyve dyve është, se i pari, ka nejt një Ramazan noksan. Qysh noksan? Ma pak se i dyti, dyte kam rrido një Ramazan shtes. Për të arsye është manal. Qka mësojmë nga kjo ngjarje? Mësojmë dy mësime. Mësimi i parë është ai manal që ka dek i dyti në krevet, se kam rrido Ramazanin, na jep me kuptu se Ramazani është më me vlerë, se sa lufta në rrugën e Allahut azza wa jall. Andaj i lumit ti, i lumi unë, i lumi aj, e lumja ajo, që Allahu ja ka bon asif me hy në këtë mujtë bekum Ramazan. Edhe qështja, e dytë është, na jep me kuptu, se këtë mujtë bekum Ramazan, kësa biu që ka po, ondron, na jep me kuptu që njerëzit e mirë, Allahu u jep ondrat mire dhe kanë mundësi ato ondra, me i dal atyre realitet nesër pra nesër apo në të ardhme. Pra besimtari mirë që e shef ondrën e mirë me shpresën e Zotin që kjo është një sinjal nga Allahu subhanahu wa taala që ky është burri mirë apo grua e mirë. Ka shumë e fol për këtë temë, por kjo është vetëm hyrje, pasi që ne kanë mbetë edhe 2-3 minuta në kohën e zonit. I keni lexuar postimet dhe e kime të regua dhe gjitha par gjitha në drekë dhe një këndi qëshën e namazit përshkak pandemis globale që është sprovë për të gjithë ne, jo vetëm tek ne, po dhe të tjerët. Disa ligje dhe disa regullë normalisht kanë ndryshu. Për të arsye, islami është i gjerë. Kjo fe është fe e lecimeve. Kur s'mund është diçka me bo, Allahu nuk ngarkon me diçka që është tepër. Dhe këto kemi shumë argumente. Argumenti i parë është, tha Allahu, la yukellifullahu nafsan illa wusaha. Surën El-Baqara. Allahu nuk ju ngarkon për te mundësive që i keni. I keni mundësit me i falë të ravit tët, mos i leni pa i falë. Si keni mundësit me i falë hiç në gjami, përshkak shëndetit njerëzve, hiç mos i falëni, të shpia falëni. Përshkak se kjo fe ka ardhë me i rujt intereset e njerëzve. E jo njerëzit me ishtina për luga. Jo njerëzit me ishti edhe me rëziku shëndetin e të tjerëve. Për të rësuje, për shkak regullave që i kam para pa, pra bashkësia islame në bashkëpunim me mjekët në nivelin republikan, ku ne jemi duketu në këtë qytet, kanë marrë vendime, pra një farë forme të jashtë zakonshme. Diri kur, Allah i di më mirë, po ki 10 dita, 20 dita, a po ki dhe fund Ramazanit që me shku me këtë sistem të regullave. Për të arsye, kur kujt muslimet e marak, a i cili deri gjej ka falë 20 rekate të ravi, po sonë të i falë, apo nesër, mas nesër i falë 8, të Allahu ka me ushku që i ka falë 20, për shkak se nuk është të e bo pi qefit, është të e bo pi zorit, është të e bo se qështu ju mendos regullat dhe ligjet. Andaj Zoti në thotë, friksojni Zotit sa të keni mundësi, që kaq po ju mundësohet, që kaq shfrytëzoje, s'mundsohet hiç e fol të shtëpia. Pra, është marrë vendim që e zani më thirr, edhe pastaj me kaluën e kamë drejt në fazën e yatsis, pastaj me i fal samsunet e yatsis, pastaj me kaluën në namazin e tarawih 8 rekate, pra 2 pjesë 4 nga 4, pastaj çumi e falni vitrin e bojmë doan edhe kështu përfundon namazin i tarawih. Dhe normalisht
është para parë edhe çështja e ligjëratave, për shkak se nuk zbukurohet Ramazani vetëm me travi, por zbukurohet edhe me këshilla para travis, zbukurohet edhe me mukabele. Këshillat i kanë caktuar prapësisht 15 minuta çdo natë para travis, kurse mukabela ka qenë caktuar me 30 minuta. Mirë, po nuk ka shans hiç me kënu një gjus për 30 minuta. Kështu që është shty 30 deri në 40 minuta maksimumi mukabela. E lu Zotin Gjeleshanu që ta kuptojmë drejt se në çfarë muji jemi tu hi. Ta kuptojmë drejt dhe mirë se çfarë begatie ne ka dhënë Zoti Gjeleshanu neve që jemi prezent pra sonte në taravin e parë. Por hajru kof kjo taravi, por hajru kof kjo muji bekum. E lu Zotin që Allahu na jep të gjithve shëndet, na jep Zoti vullnet, edhe të na bëj prej atyre që vazhdimisht bojnë veprat mira, edhe nxitojnë në kryen e këtyre veprave në këtë muaj të bekuar të Ramazanit. Shfrytëzoni Ramazanin, se ka mundësi ky Ramazan ka me qenë i fundit, ose për mua, ose për tyje, ose për qietrin që nuk është ndoshta sonte prezant. Kur kush nuk e din se kush ka me qenë gjallë nesër, edhe kush ka me qenë gjallë vitin tjetër. Mos e mashtroj i nderuar i vëlla, pra veten se jo miri, edhe e kom Ramazan apo para, vallai nuk e din kur kush. Kush është ai i cili ja ka turbullu njerëzve me një pak? Kush është ai i cili ka shtin njerëzit me mendu për drekën pak? Një kashore virus. Që nuk e shohmi pasha Allahi me mikroskop, shumë duhet me afru mikroskopin me pa virusin. Para me ndohë Allahi ti ka zbëjt 6 ajete në Kur'an, ti ka kalzu përmi 150 ajete që kime dek, e ki bo rafsh. Një virus erdhë, një kashore i vogël. Tut është me preket e bravën e derës shpijës tonde. Tutësh me prek bravën e kerrit. Mos më anjë edhe po mrahton dika. Pi virusit po tutësh. Er virusi pi beson bashum dekës. E kupilen 6000 ajete të Allahit. Kupilen 10000 fjalë pejgamberit që na kanë treguar për këtë çështje. Andaj Allahu na ka këndill trunin pak. Edhe na ka bënë me dije që nëse si besoni Kur'anit, si besoni Sunetit sa duhet, ju çoj unë sprova tjera që më e largu pluhurin prej kokës. E më i tregu që mos me ndoni se keni me tu për gjithmonë. Mos me ndoni që ka me shku keqë ushtu më puna apo jeta. Ka me pas sprova dhe patkesi. O Zoti i Madh, ata që kanë vdek para kësaj të ravive, dhe zemra tyre ka qenë e lidhur për të ravive, kam pas plan me ardhë, me falë namazin e të ravive të bashkë me neve. O Zoti, lesoja atyve jetën varë, më shiroj ata edhe të vdekurit tonë, kurse neve që na varë këtë mundësi, këtë komoditet, me fillu sonte, këtë bukurit Ramazanit, pra namazin e taviz, na forso, na dhuro iman të shumdosh, edhe na mundëso me dalë faqe barë nga ki muj i bekum i Ramazanit. Edhe ne pra jo koft, Zotu a pranoft, veprat e mira, ajet i mësmiri, velhamdullahi, rabbil alemin.